Gjithë përfshirja, transparenca dhe profesionalizmi ishin tre tiparet që Fatmir Xhafaj veçoi nga reforma në drejtësi. Garancinë japin ekspertët ndërkombëtar, që sipas kryetarit të Komisionit të Posaçëm Parlamentar, janë bashkautor të reformës. Sot, ata nuk janë thjesht këshillues, nuk janë thjesht monitorues, po janë bashkëhartues, bashkautor me të gjithë këtë proces. Të shtata grupet e reformës drejtohen nga ekspert shqiptar dhe ekspert ndërkombëtar, pra janë me bashk drejtus. Kjo për arsyet e mësipërme. A do të rezultoj sovrani një qertifikus, një noter? Absolutisht jo. E parë njërë sepse është sovrani, a i që i ka hapur rrugën këti procesi. Duke cilësuar politikën përgjegjëse për dështimin e sistemit të drejtësisë në vend, Xhafaj kërkoi prej saj më shumë modesti në këtë proces. Ne kemi synuar që të realizojmë një proces ku politika të përfshihet aktivisht në të gjitha kratë e saj, por duke i kërkuar të tregohet modeste në këtë proces, edhe për shkak të bashkëpërgjegjësisë për gjendjen aktuale të sistemit, edhe për shkak të bashkëpërgjegjësisë që kanë ndaj qytetarit shqiptar për këtë gjendje të sistemit të drejtësisë. E thënë më shqip, e katranosën 25 vjet, tashti nuk mund të ç'bëjnë atë që kanë bërë vetë keq. Për sa i përket bashkëpunimit me opozitën, Fatmir Xhafaj theksoi se të gjitha vërejtjet dhe shqetësimet publike të saj janë marrë në konsideratë në dokumentin e strategjisë së reformës, por bëri të qartë se nuk ka ndërmend të cenojë cilësinë për hir të konsensusit. Rëndësia kësaj reforme kërkon jo vetëm një kontribut të një spektri të gjerë shoqëror, institucional, politik, por edhe një pranim sa më të gjerë të rekomandimeve dhe konkluzioneve të kësaj reforme. Por nga ana tjetër, më duhet ta theksoj se konsensusi për hir të konsensusit është i dëmshëm. Konsensusi duhet t'i shërbej reformës dhe jo reforma të sakrifikohet për hir të konsensusit. Nga pikpamja teknike, mes të tjerash, reforma parashikon një riorganizim të gjykatës e krimeve të rënda dhe rikthim të byros kombëtare të hetimit, që do të ketë fokusin te lufta kundër korrupsionit. Është duke u punuar për të pasur një strukturë policore në funksion të hetimit dhe në mënyrë veçantë në funksion të strukturës së re që do të ngrihet antikorrupsion, Agjencisë Kombëtare Antikorrupsion. Ktu bën pjesë edhe koncepti i byros kombëtare të hetimit, që në thelb është e njëjta gjë, por e parë krejt më ndryshe. Në një raport krejt të ri, me vetë Ministrinë e Brendshme, me vetë Policinë e Shtetit dhe me Prokurorinë Antikorrupsion. Xhafaj konfirmoi se pjesë e paketës së ndryshimeve kushtetuese që do të sjellë reforma do të jetë edhe procesi i dekriminalizimit. Unë besoj që edhe dekriminalizimi do jetë pjesë e paketës kushtetuese. Politika nuk mund ta pastrojë drejtësinë. Por drejtësia mund ta pastroj politikën. Ndërsa nuk përjashtoi edhe ndërprerjen e mandateve kushtetuese si rezultat i reformës, Fatmir Xhafaj çoi edhe disa mesazhe mbi të ardhmen e karrierës së tij në sistemin e drejtësisë kur të nis procesi i aplikimit. Ky është një proces i reformë që do të implementohet pikë së pari nga vetë sistemi. Dhe unë nuk jam pjesë e sistemit. Fatkeqësi, do kisha dashur të isha, por nuk jam. Do kisha dashur të isha në atë sistem të ri që do ndërtohet, jo në këtë që ikon.